Komuna e gostivarit në bashkëpunim me shkollat fillore dhe qerë dhe me rastin e festës së bajramit, realizuan ngjarje festive në qendrën e gostivarit. Në këtë ngjarje morën pjesë fëmijët bashkë me prindërit dhe mësimdhënësit të cilët shpërndanë ëmbëlsira për qytetarët, ndërsa këtë aktivitet e vizitoi edhe kryetari i komunës së gostivarit Armen Taravari me ekipin e tij. Me këtë rast kryetari Taravari uroi që ky aktivitet të kthehet tradicional në qytetin tonë. Një aktivitet i organizuar prej çerdheve dhe prej shkollave fillore të gostivarit për të uruar festën e bajramit qytetarve. Kam pregatitur ushqime tradicionale që zakonisht u ndajnë njerëzve gjatë vizitave për festën e bajramit. Kështu që një aktivitet i këndshëm, po shpresoj se krijon interesim edhe të qytetarët, afrohen nxënësit me qytetarin e gostivarit, kështu që besoj se dhe uroj që në të ardhmen të vazhdojnë kështu aktivitete, edhe për t'i angazhu fëmijët, po edhe qytetarët ta ndjejnë se është atmosferë festive në qytetin tonë. Ndryshe, baklavaja e gostivarit është një nga veçoritë kulinare të qytetit e njohur gjithandej.